Kryebashkiaku i Kuçovës, Kreshnik Hajdari, rrezikon të shkarkohet nga detyra pas përgjigjes së mbërritur nga autoritetet greke, sipas së cilës Hajdari rezulton të jetë dënuar nga gjykata e Janinës për akuzën hyrje në territorin grek në mënyrë të paligjshme. Hajdari nuk e ka përfshirë këtë episod në formularin e dekriminalizimit, por pas kërkesës së koalicionit Bashk Fitojmë për verifikimin e pastërtisë së figurës së tij, u bë verifikimi nga prokuroria e përgjithshme, e cila kërkoi informacion nga autoritetet greke. Në përgjigjen e mbërritur rezulton që në vitin 1999 Kreshnik Hajdari është dënuar me vendimin në formës së prerë nga gjykata e Janinës për akuzën e hyrjes në territorin grek në mënyrë të paligjshme. Hajdari është dënuar me 4 muaj burgim, që janë konvertuar në gjop në vlerën e 1500 dramive. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve do të zhvillojë një seancë publike këtë të martë në orën 12 për të marrë në shqyrtim rezultatet e verifikimit të pastërtisë së figurës së Kreshnik Hajdarit. Referuar në një dytë të ligjit të dekriminalizimit, nuk mund të kandidojë dhe as të zgjidhet kryetar bashkie personat të cilët janë dënuar me vendim të formës së prerë brenda apo jashtë territorit të Republikës.